Komunikimi i edukimi i familja dhe ndërthurja e tyre është zgjedhur si tem nga shoqata në dobi të gruas shqiptare në bashkëpunim me organizatën kanadeze për studim dhe bashkëpunim ndërkombëtar. Ky është trajnimi i trajnerve me punonjës social ku qytetet e përfshira në këtë trajnim janë Tirana, Durrësi, Elbasani e Burreli, cilat janë problemet më shqetësuese të grave dhe vajzave në familjen shqiptare. Niveli ulët ekonomik sjell si pasoj vartësin ekonomike nga bashkëshorti, pa mundësia për të mbushur nevojat jetike dhe gratë të gjendura në udhkryq pas një lloj përkraje nga shoqëria. Është kjo shtresa që gjen mbështetje në këtë shoqat dobi sjellse. Drejtuese e organizatës kanadeze shpjegon se we have been visiting different places. Përveç anës teorike, ne kemi zbatuar atë edhe në praktik. Kemi vizituar një qendër me gra dhe vajza në vështirësi, të cilat janë rikthyer nga Italia. Vajzat të braktisura nga familia dhe bashkëshorti. Ka vështirësi në komunikim në familjet shqiptare, sepse vetë shoqëria ndodhet në periudhë tranzicioni. Familja shqiptare po ndryshon dita ditës, ndaj ka edhe kontradita. Por çdo gjë do të rregullohet shumë shpejt, duke rifituar atë që kemi humbur.